Jemi në pjesën një kafe me doktorin. E është kënaqësi e madhe sepse nga Spitali Amerikan sot vjen profesor doktor Florin Ramadani, për ndryshe ortoped traumatolog. Është kënaqësi e madhe që jemi një kafe me Labin bashk. Faleminderit, është kënaqësi edhe jonja. Gjithmonë përpara ju kemi pa dhe ju kemi këshirë me admirim këto emisione, kështu që tash erdhë radha dhe personalisht me qenë te ju, është kënaqësi dhe nderë edhe për mua me qenë këtu me ju. Është kënaqësi e madhe unë që jam, por shoqërt për zotit nuk më ka rënë rasti hala me ty na i dora na i koma. Inshallah, inshallah si ju vjen rasti se ne jemi këtu. Mirë po populli thonë te hoxha dhe te doktori, inshallah jo çash shpesh. Jo çash shpesh. Mbjen mirë që fakt je pjesë e Spitalit Amerikan, je që 4 vite, por nuk është që je vetëm këto, je edhe jashtë. Unë fillimisht kam qenë zanafillën dhe fillimin e karierës time kam pasë në klinikën universitare këtu në Prishtinë, mirë po për rrethonat i dim për gjithë, fati apo mos fati ka qenë që me emigru edhe që 29 vite jam në Austri të i punu. Atje kam vazhdu karierën time, fatmirësisht kam gjetë vetën mirë. Jam orientu për ortopedi dhe traumatologi, mu për shkak të rrethonave të Kosovës, me rekomandim të ish mentorit tim të mallit, profesor doktor Ers Ortner, të cilit i falendoj shumë edhe me këtë rast. Dhe në Kosovë fillimisht kam filluar me fillimin e mjekësisë private, po them thojza fatkeqësisht, po ndoshta edhe fatmirësisht, me që ideja ime ka qenë dhe dëshira ime ka qenë kontributi me qenë në institucionet shtetënore, posaçërisht në arsim. Por që të e ka dashtë fati që kam fillu në Euromed, në ish klinikën si klinike e parë ortopedike dhe traumatologike, dhe kemi pas një punë shumë të mirë, mirë, po përshkak të përmisimit kualitetit punës dhe përshkak të spitalit amerikanit cili është me të vërtet spitalit, po them, pa i ofendu dhe tjere spitalit pak ma komplet dhe më i mirë se tjeret, kam vendosë që të vazhdoj karierën time private pjesërisht, ende pjesërisht këtu në spitalin amerikan. Tash në të ardhmen se çka do të bëhet, si do të bëhet, do të varet, por ideja është që me u kthy këtu me që ka fatkeqësisht dhe fatmirësisht për popullin ka nevojë për ortoped dhe traumatolog, se jemi një popullat e re në rritje, ndërtime, fatkeqësisht aksidentet qarkullimit trafikut, kështu që në këtë drejtim jemi të punuar për me ju bëjë një shërbim optimal pacientëve, mos me trokit derën në për shtete tjera, në për institucione tjera, të thajmë Maqedonia apo Turqia, ku i diun ka. Me qëndru në vendin e vetë, me qëndru në Kosovë. Kafja është bërë kafja, e kështu që pa tjetër që po e marë kafën, po të shërbëj se një kafën me doktorin të ilit kjo pjesë. Po, faleminderit shumë. Edhe është knatësi. Faleminderit. Po, unë e di se cili prej jush, që në fakt keni emigru edhe keni shku një vend. Gjithmonë zemra u konë me shku me punu edhe më këthy. Ti shkove u vendose që sa e sa vita atje, po më këthy u këtheve veç me punu. Dëshira ishte egzakt shtu se atëherë kur u larguam, ishë profesorat e tonë a thejnë ikni për një 2-3 javë një mujë ditë, të regulohet situata në këthejemi. Mi po fatkesisht si e dim puna zgjate që nuk u kriju në kushte shumë shpet për më këthy. Dhe unë të them të drejten e gjeta vetën shumë mira që posaçërisht në aspektin profesional dhe i arrita të gjitha dëshirat profesionale edhe pse profesioni nuk ka fund dhe nuk ka mbarim, mirë për në aspektin profesional u bëra aqë mirë sa që vështire kisha të marrë një hap talon atje dhe mendimi im posaçërisht kontributin të bëj prej jashtë me importim të dijes, me connection, me profesorat ndryshme, me institucionet ndryshme. Pjesërisht kemi bërë një punë shumë të mirë me që nuk e di na janë të informuar popullata, kongresin e parë ortopedik, traumatologik, pas luftës nga mbarë unë me ndihmën e doktor Perasidiut, i cili tani është drejtori odës mjekve dhe kuadrë në QKUK dhe pjesërisht në Spitalin Amerikan, dhe që atëherë me profesorat, me profesor Agron Pustinën, me Bedri Bakallin, Rahmet Linë e tjertë, e kemi bërë kongresin e parë që dhe atëherë ka njësë kontaktet e mija dhe kam pasë disa, nduket në qofë se nuk mashtuar, një 10 ortoped në trajnim afat gjatë pjesërisht me hargjimet e mija, me që i kam kryu e kushte mija atje dhe me ndimes në dejturje spitalit atje, kështu që me kongresin ndryshme, me sene, me trajnime dhe tani më në fund edhe me punë konkrete këtu.
E bukur, e bukur, të lumt, halal. Unë e di që ju që jetoni jashtë Kosovës, se shumë a shumë jeni të lidhen me këtë vend, shumë a shumë e doni këtë vend, mundoni ma shumë kontribut me hep në këtë vend. Unë historikisht qysh herët me që dhe babën e kam pas pionirë dhe filestari që është eskomtare dhe vetë kam qenë përhasus politikë që është jeshtimtare komtare në gjatë luftës në Maqedonime që zanafilën e kam prej Maqedonisën. Edhe ma tepër një arsie dhe një adhe dashuri dhe një simpati për këtë popull ton, i cili mendoj që me të vërtet e meriton një trajtim, një dignitet shëndetësor, se që qëni shëndetja është pjesa më e prekshme. Unë mendoj që edhe sendi më e prekshme se një gisht, një fëmijut, një babës, një dajës, kur dhem, atër humbin të gjitha tjerat prioritete, jo pune e ndekë ndekë. Prandaj, dëshira është pjesërisht e realizueshme me që fatkesish mjekësia private nuk i mundëson gjithë njëriut që ka dhe dëshërën të trajtohet, por ata që kanë pak kushte kene në institucionin tonë kanë me dërtet dhe bëjnë benefit për një trajtimit ndërkomtar internacionalisht, se unë jam betuar për vetit që këtu të baj punën vetëm se ajo që ka bëjtë ta mësë mirë si që bëjtë në Evropë. E jo, me thonë, hajtë si ka mundësi dhe që si na ofron mundësi duhet mu kryuën që pacienti të vje dhe të trajtohet me të vërtet me standarde evropiane botnore dhe ata punë që e bëj unë me stafin tim, me të vërtet që jemi të e bëjmë një standarde dhe pacientat shumica e në të knaqën, ne nuk mund të generalizojmë se si në gjithdo profesion edhe ke ne ka një klientele vogële cila është ma shumë apo më pak e knaqën dhe ne jemi njerëz, kemi komplikime, fatmirësisht shumë të ralla, por mjekësia është në Spitalin Amerikan është në gjitha departamentet, po flasë konkretisht për timin me të vërtet në atë nivel që ka e meriton populli. Dok, unë e di që shumica e personave publik që vinë në Spitalin Amerikan, vinë edhe, thëjnë, jëmë lëndu, po mësë me marrë vesh, s'kanë që me dojnë në për media. Unë e di që ki pas persona publik që ëndërën si shumë edhe që i ki operu. Unë, po, fatmirësisht për mua, fletë dhe jam krenar mos t'i ceki se duke filluar prej Shqipërisë jugut, prej në Sarandë e deri në Malzi ku ka e ku s'ka trojë shqiptare, nuk mendoj që ka një mahal apo një profesion edhe posaçisht branshën e juaj të medjeve të gjithë këtu dhe posaçisht në Shqipëri, po e përmendi shumë letë Majnida Kelmendin, Nora Gjakovën, cilët kanë qenë pacientit mijat, fatmirësisht nuk janë momentalisht. Shqipër e zote. Gjudisja, trimja, leutrimja, edhe ajo, do dhe të janë kështu kategorie posaçme, cilët nuk janë letë me i trajtue dhe me i operue, posaçisht se me marë përgjësin, me operu një Majnida Kelmendi, me dërte dush me qenë top fit dhe me ditë se shfarë banë, se kërkesat e këtire sportistave janë shumë atë larta se qka kisha pasë una për një tjetëri tjetëri, dhe dhe të këto nuk meten anonime. Herdo kur do të dalin, naturisht ka dikush të zdu atë adi as kush, andej këndej, mirë po, ka shumë njerë cilët janë dhe krenohen me trajtimin, Majlinda Kelmendi s'ka pasën si problem, dalë të deklaroj, jam më përru edhe kam kalu e mirë, kemi pasën, ku e di unë video, andej këndej, mirë po, naturisht, ka dikush i cili e donat privatësia dhe intimitetin e vetë dhe thotë nuk duat bjes kush. Unë e di që për vetin në dansë sa kom qenë në Shqipëri, jëmë mjeku në Spitalin Amerikan atje, për shkak që i pata ndrydh britë dhe e lëndova komen. Po kërë këtëm për atje, të veseli e thaj komen dhe është kë pjesë e Spitalit Amerikan këtu ka qenë pjesë e jotja. Veseli nuk e ka thuj komen për një korektësi. E ka këput një ligament i cilë është ma fështirë se me thuj komën. Do thotë ka këput një ligament shumë më rëndësi djunit dhe posaçisht me një kombinim me trajtim me një këputjet meniskut. Kështu që Veseli është fatmirësisht shumë mirë dhe aji, se mos trajtimi këti lëndimit kishe me qenë një invaliditet e hershëm, edhe është shajnë shumë i ri. Pra ndaj, do të dhëtë se populli i merë thymjet shumë tragike, kurse lëndimet e ligamentet, dhëtë hajtë se vesh një ligament. Po, vesh një ligament edhe kryet. Ligamentet e senet, naturisht, ka thymje, mësë flasim, ne kemi pas x rase ligament komplikut e kuedion të gjymëtyrëve, ande i këndejt, cilat janë edhe vdekjepruse, por sa i përket invaliditetit dhe
lëndimet e ligamenteve, të menisqeve, të muskujve janë shpeshherë shumë më katastrofale se çka e din dhe çka mendojnë populli në krahasim me thyrjet që mund të ndodhin. Por Veseli ka qenë shumë pacient i mirë. Kemi kaluar shumë mirë, një vizitë nuk e ka rrokë fort seriozisht dhe atëherë ja bona një kritikë, tha jo qarkullim, jo trafiku, tha shumë thash se e këputë dhe tjetër, dhe më ndaj nuk të bëjmë operacion. Unë e di që ka lloj-lloj raste të komplikume, që janë, besa që janë edhe më të lehta, por që e the edhe vetë se e ndrydhim komën edhe na thëjmë hajtë pja qesim do qype kep, krype kep edhe kalon me tradita hala atë vjetra, po prapë se prapë pa ardhë edhe më konsultu nuk është e mirë. Shqoni këto, unë edhe vetë pacientëve mas t'i bojmë vizitat dhe rekomandimet, unë vetë bile shumë pacientë keshin kur thëjmë se ne në spital e përdorim gjizën, thotë qysh gjizë. Po. Çfarë gjizë? Gjizë normal, që e morim pitën, që e morim bërekën, po, janë sende cilët natyrisht kanë efektin mirë, po, ka ndrydhje prej A deri në Z, dhe ndrydhjet e leta natyrisht që nuk shkojmë të mjeku, mirë, po, shpeshar ignoron dhe pacientat vinë me vones, kur mandej edhe trajtimi, edhe efekti trajtimit është me sukses shumë atë vogël, se që ka këshime qenë ajo, në qofë se ishin lajmru me njëherë pas të ndimit, kur prej fillimit, prej startit, fillohet me terapia adekvate, edhe ma i shkurt trajtimi edhe ma i efekshëm, se çdo sen që bëhet me vones bëhet edhe ma keq edhe me sukses më të vogël. Deri më sot, a ka pas ndonjë dështim? Fatmirësisht dështim operativ nuk ka pas. Dështimet janë, për jo them edhe për neve, se ata që nuk janë mjek, mendojnë që e din, por nuk e din, po posa që të branshë a kirurgikale, kur fatkesisht ka ndë një fëmijë me një tumor inoperabil, tani së të tyku pëse a ka diçka që ka së operot, ka se ndë ku janë kufit, pa. Po. Atër është, jo dështim, po është një mbështetje murit. Dhe atë janë momentet cilët me të vërtet kryo një traum në plot kuptimin e fjales, ku ditë dhe net nuk mund të bëjsh më gjumë rahat. Unë tash e kam një rast konkret, një djalë 6 vjeçar, e cile ka një tumor gati inoperabil, jemi dukshyrë gjitha sendet me i bo për zvoglim tumor dhe me operu, se në qofë se jo, jeta ati është shumë e shkurt, e këto janë sendet në thojza dështim ose mbështetje murit prej mjekësisë. Por dështim operativ që të them të drejten, fatmirësisht dhe sot nuk kemi pas, ka pas me përjashtim të vogla dhe një komplikim të vogël, jo gjakder dhe jo infekcion i letë, mirë po dështim profesional momentalisht që qërë zotit nuk kam pas. A ka dalim diçka spitali atje jetë që punon me spitalin e këtu jetë? Unë këtë pyetje më bëjnë shpesh plot njerëz, po shumë mirë që edhe ju se edhe ne jemi gjithë njerëz. Unë çka them, as Kosovën së nëpër Austri, as shqiptarët austriak dhe të kundërtën, ka dallime, po një duhet t'ju theke se spitali amerikan është spital privat dhe është top hospital këtu, po unë fatmirësisht jam me një top hospital në tërë botën. Do të thotë spitali im në Austri është një prej spitaleve më profitabile në tërë botën, kështu që pak spitale mund të krahasohen me atë se gjithë ata që vinë janë të, edhe mjekët janë të habitur. Prandaj do të thotë krahasimi ndoshta nuk është objektiv dhe real, por spitali amerikan për rajonin është natyrisht më i përgatitur, shumë më i mirë. Me krahasu me ato s'ka se ne për shembull jemi spital ku punoj unë kemi qarkullim 380 milion euro në vit. Do të është një gigant me 3500 punësuar, do të 3500 të ardhëna ku mesatari është 4000 euro, duhet ndahen vetëm se rrogat, do më thonë të ardhënat, kurse për fluksin dhe për punën është, do të thotë, pak, themi, pak rahasushëm, por prapë se prapë e ceki në spitalin amerikan kemi rrethana dhe kushte për trajtim shumë atë mirë se në shumë vendet tjerë në region. A ka ndodhë më ardhë dikush që është ku operu diku edhe vjenë dhe të të bëma qanën se... Po, sigurisht. Këto bile është, kjo është përveç sende primare, kjo është specialiteti im, se ka njërë cilët ende jetoj në iluzion të shkojnë në Shkupa, të shkojnë në Sofia, ku e dija në Stambola, në ku e dikun, dhe kanë dështime dhe specialiteti dhe subspecialiteti im është kirurgia e revizionive, dhe me thonë kirurgia kur dikush nuk e banë punën mirë, tash kam një rast konkret, pacient 3 herë operu më Shkup, fatkeqësisht këtë rast e kam quajtur, hajtë o bëjmë operacion qish mundet mas keqti, unë nuk e di se sa keq, qa që keq, po, kështu që kemi rast edhe
shumicën e rasteve i kam kirurgjit të revizionit, dhe më thonë kirurgjit të komplikimeve të kirurgjive tjerë të rajonit. Dok, a është e vështirë kur të thehe dhe qka në gjitet edhe duhet, ose është në gjitë keqë edhe duhet më ka për e fillimit? Po, këto janë... Këto janë se kje kjo është dhe... këto janë rastet pak ma tronda për neve, me që përveç që është në gjitë, dhe të të gjithmona e në gjitja e keqë dhe nuk është në gjitje solide. Po. Është një rrezik për një rrithymje, mirë po në momentin kur një asht thehet dhe është larg apo afër nyjes, dështimet dhe pasojat janë në nivel të nyjes. Dhe këto krijojnë një zinxhir mandej probleme. Për shembull, pse ke një rast banal, për shembull një thymje afër kërdhokës, afër kukit. Kukit, po. Ato zakonisht operohen, po ka njerëz thotë se duam operu dhe është ngjiten, ajo kër bën korrekt shtrëmbim në nivel të komplikut, shtrëmbim në nivel të kurrizit, domethënë thotë njeriu, unë kam thënë kukun, po tashmë dhem shpinën e kurrizit e qafë andaj këndej. Dhe këto intervenim janë natyrisht planning, është shumë i vështirë, me që duhet korrektur shpesh herë 2 apo 3 dimensionale, të thotë nuk kemi thonë hajtë ishme bo drejt, se ndoshta e ka aksin shtrem, ndoshta ande e këndej, dhe janë naturisht se në shumë, kjo është, që ka dojnë popli, një budal, një gurin, bunar, 100 meqëm së në nëzjerin, të thotë kjo është me të vërtet kirurgia elektive, e cila duhet në rend parë përgatitje profesionale si mjek, a i mjek i cili merë këtë punë duhet tjetë pak edhe mendimtar për rekonstruksion tridimensional dhe natyrisht pajisjet të cilat janë pjesë e spitalit i cili i ka apo nuk i ka. Unë një e di, unë nuk futem në operacion në qofë se nuk e di që i kam atë që kam duhet. Dhe dhëtë pse, shkoj pacientin në qkoje unë, kam përgjësi për një pacient, pamarësish kush është, në qofë se është fëmi sikur për fëmijën tem, qofë se është i moshuar si kur printem, që ofse është non, si për non tim, që ofse është nusë, si për nusën e vlaut, që ofse është vla, si për vlaun tim, kështu që aty ku vendosi për operim, e di që duhet të dalë me siguri shumë të madhe me sukses, me që përgjësia është shumë e naltë, se që gjoni, Zotin Arut mi ndodhi shka, vini dhe gjithë sesim varë, gjithë shka në varë për duret mija. Në që ofse bona një nonshalan, thojtë hajtë se bot, atëre të adishë ikë prej aty. Prandaj... A din që ka i kom bo vetët, ome? Se edhe doktorët, edhe vlasën kojqiqi, kur i kom pasë në studia, bre të folë për zemra, a besa sa të nëltën s'kom plejtë, se më kapë ke zemra, më do ke që më kapë ke zemra, të folë të më kumë për zemra. I shola mirë, i shola, së më ndodhë dhe i sërë më zandej. A ka ndodhë dhe rime sot që me mjeku vetën? Po, unë i kam gjunin tem një 5 herë të operu, se kam mja marrë për para me futbol, si gjdo shqiptarë. Dhe gjithë shka ka shku më rapsht. Me gjithë se kam qenë të kirurgu maj mirë, cilë e kam zgjedhë vetë, mirë po kirurgia është e atil nga njerë që i krasë, këtë dëshirës që do në mërbodi shka. Kam ligamentin e këputën, kruciatin, të mesmin, meniskusin, por që gjithë zotit me intervjimit e fundit jam mirë, jam edhe vetë si pacient. Ta dini, bashkëpunimi pacient-mjek është garancia e suksesit. Dhe posaçërisht, biseda e mjekut me pacientin është vendimtare, se në qofë se pacienti e kryon besimin të mjeku bashkëpunon shumë ma mirë, por edhe mjeku, në qofë se ka një besim që pacienti ka kuptu se për shka është fjalla, edhe suksesi ka me qenë se unë, por shembul nuk e rrethër këshyrë ka me dvoqë dhe doktor banë qka dush t'i edin, jo, unë e di, po t'i dush me kuptuun se për shka për atë fjallë, se një pacient, për shembull, po flasë për ligamentin kruciat anteriori, cilë është një lëndim shumë i shpesht. Pacienti cilë nuk e ka kuptu se qka ka ndodhë dhe qka ka mu bo, garant nuk ka me pas sukses. Se ne kemi përveç trajtimit kirurgikal, anestezionit dhe fizioterapijës, ne jemi si një familje shumë e ngusht, dhe dhëtë në qofë se njëra për këtyri dështon edhe intervenimim, posta qështë duke anashkëllur, pacientë thotë, hajtë se është bo operacioni për terapi fizikale, s'ka gale, s'ka dhe. Prandaj të thotë, biseda, informata dhe rjedhia dhe ecuria dhe posta qështë bashkëpunimi dhe fitim besimi në mes pacientë dhe doktorit janë sigurisht senet cilat janë garantës për sukses. Unë e kom një vloqët, ja që të qaj marë s'kamerave? Po. Edhe është e pa mëndshme, dhe me tonë që shkën lunë futbol dhe që kur vjen të tapalu gjithmonë. Shkobile më bënë një kontrolë se diqka ka atë, se sori që t'lunë basa dhej botë, ndodhë diqka, po prapë se prapë dhe me dhërënë. Jeti maj ma saj. Po.
Kape përveshje dhe bjerët e unë njerë. Jo, për ta japi me vete që ta shrej që tu i drejtë spitali Amerikanë. Edhe më mirë, edhe më mirë, me qenë pragmatik dhe me zhjetë probleme njerë. Prof për të thamë, dok për të thamë, kështu që une veç di me thonë e pa shnetën. Faleminderit shumë. Inshallah gjithmonë jep ato cilën e ki jap deri më sot. Më të mirë. Faleminderit, do të mundohem. Unë edhe njerë për ju falenderoj kështu publikisht në medje, se mediat janë ata të cilat e drejtojnë shtetin, e drejtojnë populatën, se unë badjala që ka flasë unë mbetet që ati që ka flitë një ju, e shef ta në Kosova. Prandaj edhe detyra ju e jo është me sensibilizu populatën me të vërtet, me biseda me ne, po edhe me emisionet ndryshme, me se profilaksia dhe do thotë është ajo e cila parandalon shumë sende. Prandaj, falinderit edhe njerë, inshallah dhe ju keni shnet, edhe inshallah prosperoni sa ma shumë, se përse e këdhe njerë, medjet janë ata të cilat e rritin shtetin ose e rëzojnë shtetin, në gjitha aspektet, si politike, si shëndesore, si shkencore, falinderit shumë. Unë për të falinderoj për zemërsisht, po e kisha dashë edhe një mesaj për gjitha ata cilat faktikisht qoftë edhe në fushën e futbolit, apo qoftë edhe në rrugë të esë në drëtuar që ndodhë, në zinët kama keqë, kështu që mos veprani pa shku, pa e bo një vizit, apo një këshil me marë, sidomos prej juve. Përshka që unë i di që jeni të hapun, këshilat edhe sugjerimet nuk jonë që kushtojnë që kanë kosto, por mbi gjitha që e do mos dëshme është që dvinë edhe drejtohen të kjo. Përshka që e dimna, ne si popull mundohem gjithë shka populore kryp e kjep në kalën sonte, po nesëm e ambas, nesëm e pasoj atë vinë. Kërë që me pas kujdes edhe për vetë vetën. Unë që ka kam edhe përveç kësa një rekomandim se ende në regionet largë qendrëve, po ndëgjoj këm qenë të Filan, Fiseki, Makacit, Krajnë, Vendan dhe Këndek, që janë definitivisht sendet të cilat kanë pasoja me invaliditet, jo me dhimbje, invaliditet. E kam një ras shumë konkret tash ka qenë të njeni, s'po du me hime ofendue dikoni cili nuk është mjek, po bon traumatologi populore, edhe ortopedi, kështu që i lusë me të vërtet të gjithë populatën, si që ka tha që mos binë ma në ato sendet se kanë kaluar vite shumë, kanë kaluar 50 apo 100 vite ku kemi shkuet të halat të tal, hajtë se një dajt të qëtë në vend, hajtë se një hoxha i zia, hoxha i barë, hoxha i kushë, ku e di unë kusha, doktor i zia i barë, këto kohëna kanë kaluen. Ndima profesionale është në qendat mjekësore, institucionale, jo në spitalin Amerikan, kudo koftë, mjeku duhet jetë i pari cili kontaktohet me mandej rekomandimet për qendat specializume për sendet matrana, se ne nuk mund spitali Amerikan mi trajtu e gjithë Kosovën. Ne jemi naturisht hapën për gjithë, por naturisht sendet duhet kanalizohen dhe për qatë ka mjekësis familjare, mjekës specialista, ka qendra rajonale të cilat, mandej rastet të cilat nuk mund t'i krynë vetë, duhet t'i drejtojnë këne, me që ne jemi qendrë elektive për intervenimet planifikuara dhe posaçërisht qendrë supraelektive për rastet komplikume, po thëmë për politraumat të cilat me të vërdet momentalisht në spitalin ton mund të trajtojnë prej kokës dhe në gisht dhe janë fatkesisht shpesher vdekje për usën qofë se nuk reagohet me ko. Prof, faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë. Potëroj gjithat mirat, shëndet paqë. Faleminderit. Takohemi vish për të mirë. Faleminderit, faleminderit. Shumë faleminderit, respekt shumë të madh. Këto momente është koha për t'i falendëruar edhe një herë gjithë ata cilët mos na lar zoti asnjëherë pa ta. Reklamojmë biznesin e tyre dhe produktet e tyre në vendin e duhur. Një kafë më lapi. Kjo e tëra që kishim përgatitur për ju, shikues Koha Visioni, shikues emisionit Një Kafë Më Lapi. Unë poroj më të mirën për gjithë ju kudo që jeni, fillofshit prej nesër një javë të mbarë edhe të këndshme. Di që java e tjetër ka me pas shumë gjana interesante edhe të bukura këtu të emisionin Një Kafë Më Lapi. Betim, faleminderit shumë për realizimin, për gjithçka të emisionin Një Kafë Më Lapi. Fatën, Armand, faleminderit shumë, mirë jom një sot për mdukës, kom pas nëjë problem. Giga, Qingizi, Albani, edhe Zgjimi, Albi, që po njët shkrak gjithë kohës për fotografit, Adheja, Meritoni, Adonisi, këta ishin pjesa ekipit, por edhe unë, por edhe puna e Arbërdin Aramës. Faleminderit shumë,
që ishim bashkë këtë të djele, e ne me ju shihemi javën tjetër. Tung, tung.